O profesor, du me falenderue në veçanti për këtë pjesëmarrjen këtu dhe ndihmën që na ka dhënë, i pari i dedikohet Bib Kaçorrit. Dha një fjalë, në bani takimin me rastin e 20 vjetorit të fillimit të mësuesi ai të Frimet Hasani, edhe Biba tha, orti tha, unë e kam qejf tha, me më dëgju shok dhe shoqet tha, vitin tjetër tha me 21 qershor, tha kur kemi bo mbrëmjen e maturës, unë tha, kam qejf tha bëhem iniciator, edhe me, me edhe me ndihmën time, tha sa të kem mundësi, t'i mbledhi tha shokët dhe, dhe shoqet. E falenderoj përzemërsisht. Falenderoj edhe DJ-in që na ka ndihmue për lekët që na ka marrë se dije se shtuna e diela, unë që jam si muzikant dhe E di se sa morin këto, na ka ardhë falë me thonë, tash s'ka, e falenderoj përzemërsisht. Në me që Tashi, e falenderoj. Të ngoja tash. Ashtu edhe Ludovik Rajtën, që na ka mbështet me dokumentacione, me gjona kështu, dhe bashkë me çunin e kushërinit tim, Tahir Batalli. Për banderolat e për gjonat e me na ka ardhë, me thonë, me fugona e na ka pru se veklat doshin fugona e gjonat e vështirësi e madhe. Falenderimi pra do t'jetë për ju të tre. Ju falenderit. Edhe duhet t'ju përshëndes me një këngë live me Ludovik Rajtën dhe Dash Skarën.